Ekipi negociator i Kosovës për bisedime me Serbinë është shpallur jo kushtetues nga gjykata kushtetuese e Kosovës. Gjykata ka vendosur në favor të lëndës së parashtruar nga dy partitë opozitare, LDK-ja dhe Vetëvendosje. Menjëherë pas këtij vendimi, Partia Socialdemokrate ka thënë se tërhiqen nga ky delegacion. Partia Socialdemokrate ka marrë vendim që të del nga ky delegacion shtetëror dhe që nga sot të gjithë antarët që vinë nga vendet e PSD-s në këtë delegacion shtetëror do të pushojnë gjykata kushtetuese përmes akt gjykimit të shpallur sot. Praktikisht i ka kontestuar dhe i ka shpallur antikushtetuese të gjitha kompetencat që i janë dhënë me listë delegacionit shtetëror. Vendimin e kanë mirëpritur dy partitë opozitare, LDK-ja dhe Vetëvendosje. Kosova është dëmtuar shumë nga pazarët antikushtetuese të koalicionit. Ekipi dialogus dhe qeveria duhet t'japin dorëheqje. Vendi duhet shkojnë zgjedhje të reja. Pra, projekt ligji për dialogun ka krijuar një delegacion jo kushtetues, të cilit janë veshën kompetencat kushtetuese dhe atë delegacion e vendosën mbi kuvendin. Në 10-or të vitit 2018, kuvendi i Kosovës pati miratuar ekipi negociator me në krye zëvendës kryeministrin e Kosovës Fatmir Limajn dhe Shpenda Metin e PSD-s. Blerta Dalloshi Berisha, ABC News, Prishtinë.